larguar nga LDK-ja, e para e punës, dhe e dyta, zonja Osmani nuk është rikthyer, nuk ka marrë një libres që të futet realisht në LDK si unë, si Vjosa jemi, vetëm se unë kur se kam s'kam thënë kur me LDK-n, pra ne në këtë pozicion, ajo natyrisht se është vunë edhe aty pa dëshirë një pjesë shumë të madhe të LDK-s. Nëse që jeni bashkë të barbat, zotë Kelmendi, se nuk është që ke praktisu një LDK-n e rikthyer. Po, jo, pra, pikërisht këtu si jemi, thashë unë, nuk jemi të barabartë, por në aspektin, pa qenë struktura, thashë jemi të barabartë, në këte kontekst. Pra, nuk e di se çfarë do thot, por unë ju siguroj duke njohur edhe nga afër për një kohë shumë të gjatë, tashe gati 30 vjet Albin Kurtin, ai nuk e ka hallin e Kosovës, e ka hallin se si ta gjej një fajtor kujdestar, dhe e ka edhe një herë se si për t'ja lënë fajin LDK-s, PDK-s nuk po mundet, sepse dihet vetëvendosja është një sekt politik i prodhuar nga Partia Demokratike e Kosovës, dhe kjo është problem. PDK-ja është më e qartë në këtë aspekt dhe thjesht si të thoshe ka punën pastër me te, ndërka që nuk e di se në qëfar instancës kanë shku, sepse po them nuk jam brenda dhe transparenca po na mungon në parti edhe ne se qëfar i ka ofruar zoti Kurti LDK-s, por unë duke njohur po them po e përsërisërisht këtë se Kurti nuk ofron aty ku ka zgjedhje. Kurti e don një president noter të cilin nuk e kundërshton për asgjë, ja noterizon të gjitha vendimet e tij dhe edhe atëherë kam dilema a e do ajo, sepse Kurti ka bërë një marrëveshje historike të dëmshme për Kosovën, sidomos aneksi i Ohrit, që për mendimin tim Kurti ose i ka thirrur mendjes ose ndërgjegjes nëse i ka ngel në fije dhe nuk dëshiron të krijojë institucione spaku derisa të mbaroj gjysma e parë e mandatit të presidentit Trump, se dihet janë ato zgjedhjet midterm që njihen në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku pritet në gjitha sondazhet që atje të ketë dallime, pra të ketë